qëra më në polivrit, so banë, Allah. Jam shumë e lumtur që jam gruja e parë që jam këtu për me ndrejt shkeve. O, puna morë. O, morë pas. O, jo, ja, jo. Sa dhe dhe? O, di që më që më morë. Po, dhe? Dhe di që shumë anë në lodhë. Nuk ka problem. Vecëm, selam aleikum. Qa kja bëq? Pra i këtë të bëq. Kjo ideja. Që kjo pra i? Mos jetë e Mitrovicë, zë? Jo. O, hajde, hajde, o, ti, djallë. Hajde, hajde, del, mos jetë është. Sa i ke kërsy vlatës, sa i që shë i ke mizendin? 2009.